Një krasimi pa vënd, edhe unë e mirë kuptoj Denisin, po... Do të thoya që në qoftë se ne pyesim sot të rinjt, të rinjt kanë... Ky vend është diktaturë, këndë vështrimin tënë? Po, si pas te, pse kanë ikur... Po, ikin ata, ikin dhe italianë në Gjermani, ikin dhe... Sa italianë kanë ikur? Pa fund. Jo, po, kjo është tjetër gjë. Është tjetër gjë kjo. Që të rinjt nuk e din për moshën e adoleshentëve që flasin bashkë me Denisin. Kush i cënon të rinjt sot? Nuk është Shqipëria. Nuk e din 20 shkurtë. Nuk është debati, data. Të mos e fillojmë kaq herë debatin, edhe detajet e protestës. Dua në fillim të shoh si e kanë lexuar të gjithë. Në mendon dhe pastaj të fillojmë të debatojmë për detajet. Edhe një argument 20 shkurtë nuk është datë historike. Jo, nuk thash është datë historike. Nuk thash historike, po mos. Nuk është datë që mund ta marrë, ta mobilizojë opozita. Nuk mobilizon gjë opozita. Nuk mobilizon të rinj. Kjo është kusht. Sepse 20 shkurtë mendojnë që është problematike se është për mërë. Jo, jo, është problematike, po. Prandaj prandaj opinione. Jo, jo. Kryefjala është më i madh se sa opozita. Të lutem, kryefjala e protestës do jetë Rama si Enveri, dakor? Dhe sipas jush është jo as do të thonë se po ka probleme të tjera që lidhen me korrupsionin e kundërun 20 shkurtë. Jo, tash nuk do diskutojmë 20 shkurtin. Të paktën jo që tani mbase mund të vi pak më. Nëse do mendon që ta mbush protestën me 50 vjet e lart, do të ndihmë që 20 shkurtin. Jo, unë jam të dy keni të drejtë të pikë pamjet tuaja. Pse zbriti sot opozita? Pse vendosi tani në këtë moment të zbres në teren me protesta për të testuar si shta Denisi, si shta Arditi, siç është në fakt perceptimi i përgjithshëm. Siç është testi, protesta nuk strukturat apo mbështetjen që ka tek njerëzit. Po, protesta është një mënyrë e shëndetshme dhe një mjet i shëndetshëm për të verifikuar demokracinë, sikurse janë zgjedhjet, sikurse është opozita vetë për mënyrën si funksionon. Protesta ishte e organizuar nxitimthi për shkak të rrethanave në cilat ndodhen vetë grupimet e opozitës të vendosura përballë një organizimi të shpejtë që Rama ka bërë me Partinë Socialiste. Dhe dua t'ju sjell në vëmendje para rreth 10 ditësh ish kryeministri Berisha ndërsa bante fjalimet nga shtëpia e tij për pjesën e njerëzve që e mbështesin, thoshte zgjedhjet parakoshme në këtë vend nuk ka, zgjedhjet do të bëhen kur doj opozita. Pra domethënë një sinjal frike grupi i ri themelimit apo Partia e Bashës, apo Partia e Lirisë, apo pjesë të tjera të opozitës e kanë marrë që ky strukturim i shpejt i socialistëve në pushtet mund të çojë aty një këmban alarmi. Në anën tjetër, për mënyrën se si po organizohet protesta, thash është një mënyrë. Do të bëjmë zhurmës në këtë studio. Tani si mund të flasim ne për strukturimin që po trem, strukturimin e PS-s. Po ju ai pa zi, nuk po falem ne si mendohet si gazetare. 24 mars ishte. Po atëherë atë ja them tetë në mënyrë të ndryshe. Një njerëz që fiton diçka ka frikë vetëm nga ai që mund t'ja synoj këtë vend. Tani ju si opozit keni një kundërshtar që doni t'ju marr vendin juve si opozit dhe keni fituar një gjë në këtë 11 vjet. Po për Danimarkën apo për Shqipërinë? Ore tani shkive ka, po pse po devion tani mua vetë për Shqipërinë ku kemi një parti të madhe shumë të organizuar dhe një opozit të përçar. Të organizuar në kuptimin kriminal të fjalës. Tani nuk ka rëndësi në kuptimin e taktikave elektorale dhe organizimit përpara zgjedhjeve të 2025-s. Epitetin kriminal në këtë vend e vendos prokuroria dhe gjykata, nuk e vendosun. Cila prokurori? Tani cila polici? Po tash në çështje ju ai gazetar, duhet të bëj pyetje. Kemi transmetuar pamjet e zgjedhjeve të fundit. Po më ta mbaroj atë që po thoja. Po ne tash jemi ke protesta tani, pse u organizua protesta? Po jo, po. Po se jeni në emergjencë pra, po ju afrohen zgjedhjet dhe jeni të sharruar në terren. Po mënyra e para dhe e dyta spoti që kemi frikë ne se është strukturuar. Që më shumë ka nota elektorale, sikur me 20 shkurt ka zgjedhje, se sikur ka opozitë. Sikur përveç pretendimeve edhe terminologjisë apo mesazheve të opozitës që ata i marrin zgjedhjet se janë të inkriminuar etj etj. Ne kemi një terren ku kemi studio, po. Jo, shive ka nuk ka një pse jeti. Të bëjmë një marrëveshje fjalë dhe mirë kuptim që ne nuk mund ta shohim, o të paktën gazetarët nuk mund ta shohin. Se nga kolegu i Partisë Demokratike mund ta mirë kuptoj debatin, po nga gazetarët do doja të paktën. Ne po bëjmë debat me ty tani. Jo, ti po bën debat me ne. Jo, jo. Përkundrazi, zotin klubi do ta kesh në krah, se jemi të dy opozitarë, ne jemi gazetarë. Unë fillova të them protesta është një ndryshim. Ne kemi këndvështrime të ndryshme, por këndvështrimet është tjetër gjë, mund të bëni programin. Ju jeni të kemi leximet të ndryshme në mos këndvështrime. Zonja Nida jeni katër arbitra. Dhe un po ju ftoj, mi një pyetje shumë thjesht. Sepse të pretendosh që ne u trembën se po strukturohet PS-ja,